Në të njëjtën kohë, zoti Geci po flasim pak edhe për presidentën Osmani, e cila ka qenë edhe pjesë e LDK-s në fakt, ju keni qenë edhe pjesë e LDK-s në pushtetet e kaluara, sot e ndodhet në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, i ka reflekton që ka raportin pak më mirë se qeveria kurti me ndërkombëtarët. Qyshe që këtë gjendje të dhe në fakt apo largot edhe vjosa për shkak që ndërkombëtarët nuk po e përkrajnë publikisht kurtin? Në politikat e ti? Kjo po duket shesha se Vjosa Osmani është në shtëpinë e bardha dhe Albin Kurti dikon në rrugë të New Yorkut. Dhe të të pra se marë në pushtet Albin Kurti, ai pa të rekë vrejtjen që ne kemi udhë tona janë më shku në Evropë dhe nuk i kemi rrugë për më shku në Amerikë. Dhe kërkesa atëre që pranën të për dialog edhe Lajçakun edhe Borelin, ishtë të prasyë se janë evropianë, edhe pse dy shtetet e atyre shteteve nuk në këshin, e atyre përfaqësuesve që përfaqësonin shtetet e tyre, në fakt përfaqësonin politikën evropiane për Kosovën, nuk e këshin njofën pavarësinë e Kosovës. Dhe me vonë, Shtetet e Bashkuara të Amerikës i hapen krahun, si me thonë, Bashkimit Evropian dhe i thënë atyre që të merren me problemin e Kosovës dhe e quajtën një plan, planin evropian apo planin franko-gjerman dhe merruni ju me ta dhe rregullojeni çështjen e Kosovës. Dhe për këto 4 vjet sa janë marrë evropianët, problemet kanë ardha në fakt aty ku kanë qenë. Nuk kanë lëviz asë një milimetr manej, për pas që kemi edhe një samo upravlanje ma shumë në marveshen e Bruxellit dhe në marveshen e orit të që Kosova filloj me njëherë zbatimin e marveshjeve që i ka arritë Kosova në raport. Êshtë deklarat ma ashtë për kjo e hove njërë, apo ajo e zonjës Jacobson para 10 viteve? Qësh është e nga kjo perspektiv? Si duket, ai 45% shi e Albin Kurtit, vedhëm këtë gjuhë e merë vesh, dhe ata o mënun në gjuhë në atyune që morin vesh me aspjegu që se si duhet të silët të politika kosovare. Më ardhër në dërën e situatë, dhe më thonë, mëse pëshorat venin ku kime hi, është pak absurde, po kjo pëndodhë të na, dhe fatkesisht e kemi një mbështetje populore ka ende, dhe është bështirë që të ajekëm, pra rësujë se edhe pesho komentet në Facebook, për shemull, ajo Vjosa Osmani në Amerikë, në Washington, dhe në foto me president Shtetet Bashkuara dhe me zojën e parë, e Albin Kurti kërkon dhe prapë më shtetin e ka Albin Kurti. Por problemi do tjetë, unë mendoj që Vjosa Osmani është kogja një politikane e rryrë në politike në rritë Kosovës, për asyë se edhe Fatmir Sejdiun, edhe Isa Mustafën, edhe Agim Veliun, edhe Hashim Thaqin, edhe Kadri Veselin, i goti ka pensionu. A kënda një përgjësi Vjosa Osmani për politike në Kurtit këto 4 vjetë gati? Pa, ja, Vjosa Osmani ka qenë bardë se elite, se levizës vetë vendose në zjetë të funit, sepse Albin Kurti nuk ishte mundësi të jetë, po ata se bashku janë. Por Vjosa Osmani i ka pensionu ata politikanë që Amerikanët ishin kundër tyre. Mirë, ju thashë... Se ka bu një levizje... Një minutë, po themës për të. A ka pensionu Kurtin, Kurti po mundohet me pensionu Vjose, po mdo këtë mu. Ashtë të cili do të arrinë me pensionu një e tjetërin, shofëm në të ardhën, sepse... Unë mendoj që lufta është pikrishtë të. A di kumë vjetë... Një figura që jenë konë bashkë, dhe tash... Apo ndohen nga një? Njona është figure majtë, njona e djatë. Apo ndohen? Se a do të ndohen, do të regoj, për Vjosa një ditë tha që nuk e kanë letë me mjekë qafë mu. Jo dhe një vjetë, jo. Se ka mandatin 5 vjeqare, ka su në vjetë. A kanë letë, a se kanë të shumë? A di që kanë të shqetsuse për mu, në rovqin personal, që se mu më pytë personalisht, po menduva unë si evropiant, si gjermant, shambull, ose si suedezt, unë kam krit tjera qëndrime në raport me Ameriken. Qfar qëndrim? Si individ. Po si më interesën, bre, jam evropiana, u këtan. Po në qëfë se je shqiptar, edhe je kunder Amerikës, ti anti-shqiptar, njërë automatike. Mu më vjen ran që më duhet me thoa ambasadorit Amerikan, që mos reagimi State Departamentit Amerikan, kur Albini, pa orë në pushtet, e ka dhi një projekt që quet shteti Kosovës,
projekt i cili ekskluzivisht është kriun nga Amerika dhe Britania e Madhe. Që përmeni profesoresha projektin, që se ti mu madhin projektin televiziv, a pranon ti një kameraman me ordhe me bohajgore me televizionin ku ti e drejton? Nuk pranon. Kur këta e kanë kop me forcë ish ambasadoren, kur Albini ka dole dhe ka thonë, a diçka, shqiptort nuk e dojnë Ameriken, po kanë frik nga braktisja, bile që bre, që që farë, këti veç më la Osmonin poezija kalon këtina, që që ka thëjke? Thë ka kini po nona në plozhë, kër shkon me tezet e elenë thëmin 3 vjeqë. Kë thëmija e kop ongëthi, thët se më kalon nona, ju që e do nonën, dhe që farë analizë është ka bo Albin Kurti, se kë e ka rukë kategorinë e budolve. Po ta shikosh, kë ka godit të budolët, e budolët e na janë me bolek, me traktora i bonë, në përëndimi kine për Banhofa, njerëz totalisht, e, mos menoti që një shqiptar i cili jeton në përëndim, e kopore, e ashtë njëri i integrum njëtën përëndimure. Ashtë krejt upside. Pse? A i pej baushtelës direkt në klub shqiptar me sharkia, me kongë dërvishoqës, a bu këpëdën, dhe me thunë, ata nuk jav ka kop, rado ka kë njëri, qëfar rëziku paracet për tardhme në shtetit Kosovës. Një dhe, po e përfundoj. A di ku andalimi i Albin Kurtit me lider të kalumë. Lider të kalumë, qoftë Isa Mustafa, qoftë Hashim Thoqi, qoftë Ramushi, qoftë gjithë. E kanë bosë klote, që kanë bosë përdi. Amo, në diçka e kanë ditë, në diçka e kanë ditë. Ata e kanë ditë fakturen që kur hinti në restoran, e porosit vend shtrajt, duhet me pagu. Albini a ditë shusil, si kur ata dy Kosovord që e komposu në ishkrim që shku në Vlorë, e i taku një dy qikat Shqipnis, e ju thëshin, a dëni ju karkaleca, këta shkanë dita shkanë karkalecat, se mësu me hongër ta që bopa të furra qërimit, po këta kanë përësit karkaleca, kur ju ka orë faktura 500 euro. Fakturën e Albin Kurtit, shumë shtrajt, ashtë të e pagu Kosova, mësë themi ka me pagu, ashtë të e pagu, sepse, Amerika e ka kërcnu edhe policinë e Kosovës që dhe talen jashtë trajnimeve, që tha profa, aj që se kuptën gjuën diplomatike, nuk ka mirë më morë me politikë. Të kjo pjesa që kemi me pagu në fakturën edhe në fakt jemi të e pagu, pas deklaratës ambasadorit Amerikanë, edhe për hirtë vërtetës, edhe pas disa deklaratave të vazhdushme që i kemi pas nga ambasada Amerikës, a ka rezik që nësi popull të armicuemi me njëni tjetërin edhe në fakt armicuemi edhe me Amerikën edhe në funditës? Vetëm të themi të vërtetën. Po? Ibrahim Rugova, me zgjuarësin, me nëqurin, të shku në Vatikan, të i përdur në në Terezen, e binde botën përëndimore që na jemë pro përëndimore. Realiteti hidhur sot, vetëm ata që guxojnë me thonë të vërtetën e thonë, keni pjesë shumë të madhe të shqiptarve që janë të orientuar totalisht gabim. Ka lindja, edhe besa dhe ka Rusia, Serbia. Presidenti Rugova, unë e kam një shembol. Presidenti Rugova, kur jenor me takuën njerëzit qëtë kohërnave para luftës, po dhe pas luftës, ka pyhët se qëfar rakije pin ata njerëz në shtëpin e tyre. Dhe kur ka nërë me taku presidentin, kjo ka shku shpejt, gjenja rakin që e pin ajde, që me e po ajde në tavullinën e takimit. Dhe të presidenti Rugova ka bo dhe kësi gjeste që i huj që të vjena, dhe ata që merën me problemin e Kosovës, kur të shojnë rakinë ose ata që dëshiren e vete që e kanë në një trojez me presorin që se kanë taku, e kanë automatikisht një qasje tjetër nda edhe problemit të tati veni edhe tati njeri. Dhe më thonë, me mund dhe shpirt, me sakrifica matë mdoja që kemi pas, ne edhe misht e Serbisi kemi bom, në armisë sërbisë, presidenti Rugova, misë që i ka pasë Francën e shumë venet tjera që e në konë misë sërbëve, presidenti Rugova i ka bom misë të Kosovës dhe armisë sërbisë. Ndërsa tani,
miqt më të mëdhej që i kemi nave, që i kemi miqt ekzistencial që e mbrojnë ekzistencën tonë, që e mbrojnë sovranitetin. Sepse pa mbrojtjen e sovranitetit tyre në kufim e Serbi, na e kemi problem me qindru që të kujevi, na pe i sulmojmë. Dhe i sulmojmë, do të tani me deklarata tjera të aktivistëve të LVV-s, që ai babgjysh jem, më ka thonë mu, shpia jem, e përda jem, dhe më thonë, na ka pasar një kohë, më falin shprej, ka pasar një kohë, kur na nuk kena pos ku e bojmë, heq ato që thejke aj, këtë jena kone për molja dhe jena kone blotë. Dhe këta, që sot, që se kam prevu luften, dhe po besojnë që lufta është e letë, po flasin pa lidhje, dhe këto që i flasin kundër miqve egzistencial, që e mbrojnë egzistencën tonë, që e kanë mbrojt egzistencën tonë edhe në vitin 1912, dhe thëtë edhe në vitin 1945, dhe gjithë kornat që e kanë mbrojt egzistencën tonë, na jemi dalë kundër. Dhe kjo është shqetësuese për mu, sepse fakturën, Allah e të ne e pagunë, nëse se paguim na që ke gjërënota jonë, ka me paguim në gjërënota tjetër, gjësëse, marveshja që është mërinë Bruxelles, është marveshje e dëmshme për Republikën e Kosovës. është një marveshje me dëmshme se ajo që ka qenë. Marveshja e orit, pa dhe me thonë të jenë. Marveshja e Bruxelles. Cela? Ne një 7 dhe ne një 10. Në një shtatë, e orit është. Jo, Bruxellit tonë, e Bruxellit tani e orit. Po dhe? A në orit është në një shtatë, e dhe të shmanë një shtatë. Jo, në një shtatë, sa më upravlanja. Ma veshët Bruxellit. Vetë qeverisja. Po, vetë qeverisja, do më thonë, nësa në një një, po, ose vetë menagjimi, nësa në një një dhe të është batimi ma veshët ma eshme që e mrena të tana ato, qajtë gjuj ke gurë. Dhe të na kemi njës që na u kam vro për Zajednitën, kundër Zajednitës. Të më thonë, janë vra dhe kej bjen që ata janë vra, gjogu i dyre ka shku këhëq. Dhe ne kemi bo protesta koti. Të më thonë, në një ku, levizja vetë vendosje, kur ishin ma pak në kuvend, e marëshin flamurat komtar shqiptar, e prekshin djenjen shqiptare, që kush të shqiptar, dhe më thonë, dhe në kuvend Kosovës, u betëshin kështë përbëtojme që me prishat projektin, që thami lajimi projektin e Kosovës. Flamurat ku që ze, po. Dhe tari, që do të ndatë si kur në atë mërshin sërbë të ata flamojt e tyne, ata ramë të ata flamurat me qëran, e ata tërqit flamurin tërk, dhe të krejt kjo për me prish një projekt që e ka bo shtetë bashkuat Amerike që Kosova me qene pavarën.